Me thirrjet duam libra Shqip dhe kujdes shëndetësor pa diskriminim gjyqësor, shqiptarët e Luginës së Preshevës dolën në rrugë për të protestuar, siç thanë, për identitet dhe dinjitet, duke akuzuar qeverinë serbe për diskriminim ndaj tyre. Protestuesit valvisnin flamuj kombëtar shqiptar dhe amerikan, ndërsa mbanin në duar pankarta me mbishkrimet si stop pasivizimit selektiv, të shtypur po, të nënshtruar jo dhe më ktheni adresën time. Përfaqësuesi i komunitetit shqiptar në jug të Serbisë, Shaib Kamberi, e akuzoi Beogradin për mohimin e të drejtave të pakicës shqiptare, duke thënë se ai nuk e do integrimin e tyre në organet shtetërore në mënyrë të drejtë dhe të barabartë. Sipas regjistrimit të fundit të popullsisë, shqiptarët përbëjnë pakicën e katërt më të madhe në Serbi, ku rezulton se jetojnë gati 61.700 shqiptar. Serbia vazhdon me avazin e vjetër, t'i trajtojë shqiptarët si armiq, si popull të rendit të dytë, i cili nuk meriton pjesëmarrje institucionale, ka vazhduar me diskriminim duke mos i njohur diplomat dhe me mos integrimin dhe pasivizimin e adresave, tha Kamberi, i cili në zgjedhjet e 17 dhjetorit siguroi një tjetër mandat si deputet në parlamentin e Serbisë. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi u shpreh se shqiptarët e Luginës së Preshevës vijojnë të përballen me një situatë të papranueshme diskriminimi sistematik që cënon të drejtat e tyre themelore. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ai u shpreh se qeveria e Kosovës i mbështet qytetarët në Preshev, Bujanoc dhe Medvegj dhe mbetet e angazhuar për të ngritur këtë çështje në nivelet më të larta ndërkombëtare.